E rëndeshe bukurisë me jetë, unë për ty mojito të pëllët savas. Ky është Behar Koçibeli dhe bashkëshortja e tij Kristanti nga Korça. Martesa e tyre 52 vjet më parë ka qenë padyshim nga ngjarjet më të bujshme të qytetit juglindor, pasi Behari ishte i besimit musliman, kurse Kristanti ortodokse dhe vinte nga familja Turtulli, nga më të njohurat e këtij qyteti. Kur ka kaluar më shumë se gjysmë shekulli nga martesa e tyre, Behari i kujton të gjitha edhe tani. Madje mban mend edhe kur ndalonte në rrugë vajzën e familjes së njohur korçare, e cila i kujtonte atij se dashuria ishte ndaluar për ta, pasi ai ishte një besimi tjetër. Ishte ditë bajrami. Unë shkova me njërë në shpinë e kësaj, pasi vola gjallave të kësaj, disa fjalit është dili ashtë kësaj. Dolli ashtë e mora, i kanë shpërnë më qatë, kërë shpërnë më qatë e pa nëna, ndjesë pasë. I thash, kjo është kura ime, që ka e mërë Kristanti, po së gjithë i musliman e dha po mërë. Gjatë gjithë viteve të martesës son, bashkëshorti im ka qënë te jeti kujdeshëm për dhurata, thot Kristanti, pavarësisht gjëndjes ekonomike. Në gjdo se be, po se leva shumë Valentin njerë, i ka si obi mund të them. Këtë radhën e fundit më bëri një unaz, është shumë e shtrejtë kjo. Por, bëm shumë dhurata. Mos më prishet mua një qikë të rezia, se po të më prishet direkt do vetë të bler diçka. Si për të treguar se ata edhe pas 52 vitesh martesë, ndjen të njëjtën dashuri për njëri tjetrin. Bashkëshortët gjithnjë i gjen bashk, madje edhe atëherë kur Kristanti ndodhet në studion e saj, duke pikturuar. Një poet i njohur korçar në një nga poezitë e tij mes të tjerave thotë: "Ardh ka një moshë kur dashuria e paska një kulm. Ti nuk je më e re, por ja që u dashke edhe më shumë." Kushdo që i ka lexuar këto vargje thotë se ato janë shkruar inkas për bashkëshortët Koçibeli, pryti dashurisë të cilëve janë tre djem. So